pas jush nuk e ka cënuar cilësin e procesit problemi me identifikuesit elektronik? Absolutisht jo, për dy arsye. Më së pari, ka ndodhur diçka e cila edhe në pikpamje regulatore, qoftë ligjit, po dhe të akteve të tjera në ligjorit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është parashikuar, pra është parashikuar që në rastet e përdorimit të teknologjisë informacionit, mund të ketë problemet të karakterit teknik dhe funksionimit të këtyre pajisjeve, dhe për këtë arsye është parashikuar që procesi i votimit mund të ndërpritet deri në 3 orë, por ne nuk shkuam në këtë situatë të kohës ndërprerjes procesit votimit të tillë, por gjithsesi parashikimet janë edhe natyrisht përdorimet e teknologjisë jo gjithmonë në të gjithë, si thua, dimensionin e vet janë të suksesshme, por asesi nuk mund të konsiderohet si një skandal apo një problem i cili ndikoi në procesin e votimit.